Përshëndetje, sot ndodhemi në zonën e Vollgës, diku mbrapa shkollës italiane dhe jemi këtu në katin e dytë të një pallati të ri, pajisur me ashensor, për t'ju prezantuar me një tipologji apartamenti 1+1, i cili gjithashtu disponon dhe një garazh për shitje. Si shikoni, jemi në korridorin hyrës, i përshtatur më së miri për një portmanto, lavanderi, tualeti është direkt nga ana e djathtë sapo hyn, i pajisur me hidrosanitare dhe më tej kemi dhomën e ndenjes, e cila është goxha e madhe dhe e mobiluar. Apartamenti është i pa banuar më parë dhe hapësirat janë më se të konsiderueshme. Nga ana tjetër kemi pjesën e dhomës së gjumit, e cila po ashtu është e mobiluar dhe ka një dalje në balkon. Apartamenti disponon 72 metra katror totale, ndërsa garazhi disponon 16 metra katror totale. Dhe jemi në shitje për një çmim 140.000 euro në gjendjen siç është. Për çdo informacion mos hezitoni të na kontaktoni. Faleminderit.